Mirë se erdhët në kanalin tonë, shikim të ekendshëm. Endri Brifti ka folur për herë të parë publikisht rreth raportit të tij me këngëtaren Eli Fara, duke shpjeguar se ata kanë një marrëdhënie miqësore dhe profesionale shumë të mirë. Ai e ka cilësuar Elin si një artiste të jashtëzakonshme dhe një person me karakter të fortë, duke shtuar se e respekton shumë për arritjet e saj në muzikë. Endri ka theksuar se, edhe pse ata kanë bashkëpunuar në disa projekte muzikore, lidhja e tyre është bazuar gjithmonë në respektin dhe vlerësimin e ndërsjell. Eli Fara ka folur së fundmi për projektet e saj muzikore me vëllezërit Stefi. Ajo ka treguar se bashkëpunimet me ta kanë qenë gjithmonë shumë të suksesshme dhe të vlerësuara nga publiku. Eli ka theksuar se ndarja e skenës me Stefi dhe Endri Briftin është një përvojë e veçanë, duke e cilësuar si një bashkëpunim që ka sjell gjithmonë energji pozitive dhe kreativitet. Ajo ka lënë të kuptohet se projektet e reja mund të jenë në horizont, duke premtuar se surprizat të tjera muzikore mund të vinë së shpejti për adhuruesit e tyre. Eli Fara ka folur për marrëdhënien e saj me Stefi Briftin, duke theksuar se ajo bazohet në një respekt të ndërsjell dhe një miqësi të gjatë. Ajo ka përmendur se ata kanë bashkëpunuar për shumë vite në skenën muzikore dhe kanë ndarë shumë momente të bukura artistike. Eli ka vlerësuar Stefin si një artist të talentuar dhe një njeri me integritet, duke theksuar se bashkëpunimet e tyre kanë qenë gjithmonë të suksesshme fal lidhjes së fortë profesionale dhe miqësore që kanë krijuar me kalimin e viteve. Na lini mendimin tuaj në koment dhe për më shumë video interesante mos harroni të na bëni subscribe. Faleminderit për vëmendjen.